Specialistë sektorit e policis të policisë rrugore Shkodër referuan më të në prokurori ku nisi procedimi në të lirë për vend penale, shkeli i rregullit të çrrullimit për shtetasin A me 20 vjeç, pasi e djeshme në bulevardin Zogu i Par, me automjetin që drejtonte ka përplasur shtetasin HS 63 vjeç që lëviz në biçiklet, i cili është i hartë rrezikut për jetën, ndërkohë komisari i policisë Shkodër ndaloi shtetasin E 46 vjeç, banues në Shkodër, i cili ishte shpallur në kërkim për vend penale dhunën familje veprime në kundërshtim me vendimin e gjykatës, materialet procedurali kaluan prokuroris për veprimet më teshme.